Burrin e kam gënjur sa të duash, shpresa i tregon të gjitha, i thoja, jam në mbledhje. Ato janë një grup shoqësh të cilat i gjenden gjithmonë njëra tjetrës. Mes monotonisë dhe vështirësive të jetës ato kanë kuptuar se tashmë mund të jetojnë një jetë të dytë. Shpesh organizojnë udhëtime apo evente nga më të ndryshme të cilat organizohen edhe nga më madhja në moshë prej tyre, Lambrinia, pikërisht për të falenderuar këtë zonjë ëngjël, siç e quajnë pesmikeshat e saj, ishin këtë të diel në një emision televiziv. Endërsa secila ka treguar historinë e saj, shpresa ka zbuluar se duke qenë se eventet që organizonin së bashku me shoqet ishin të shpeshta her pas here, e gënjente burrin dhe nuk i thoshte se kishte shkuar në udhtim, por se kishte mbledhje pune. Jeta ime ka qenë monotone, i përkushtohesha familjes, fëmijëve. Nuk më dilte kohë, jo vetëm që nuk kisha kohë, por nuk kisha shoqe. Goca e teze sime më mori në udhëtim, udhëtimi i parë ishte Valbona, ishte një mrekulli. U bëra pjesë e këtij grupi duke pasur një Lambrini gjinari që e kemi ftuar sot. Ajo është e përkryer, gojëmbël, është organizatorja. Organizatorja na gjente edhe udhëtimet me çmim të ulët, ndërsa bashkëshorti nuk jeton më. E pyesin, jo. Bashkëshorti nuk jeton që prej një viti e gjysëm. Për më shumë se 8 vite ti ke ndenjur në shoqërinë e gocave, po burit ç'të thoshte. Shqip, e kam gënjur sa të duash, ka treguar ajo. Gënjeshtra të bardha, i thoja kam mbledhje. Kur ishim në udhëtime brenda për brenda Tiranës, këto e kam bërë të gjitha gratë, jo vetëm unë. Edhe kur vonohesha më thoshte, po sa mbledhje gjatë ishte, aman mo. Se e pim edhe një kafe, i thosha, unë isha me shoqet, gjithmonë me shoqet, ka treguar ajo.